Lideri i LSD-më Zoran Zaev thot se ka ditur që bisedon me Gretën e Rreshme dhe se andaj pjesën më të madhe të kohës i ka lënë komediane që të flasin. Përpjekjen e komedianëve rusë, e cilësoi si sulm hibrid dhe tha se së bashku me kabinetin e tij, kanë arritur të njohin se bëhet fjalë për paraqitje të re. Gjatë bisedave, atë e njohëm dhe e lam të flasin që do mund me njëherë të publikojmë dhe informojmë familjen e Greta Thunberg. E shihni që në biseda tu në qëndroj në qëndrimet tona shtetërore, atër kur flas zyrtarisht dhe publikisht. Por ajo që është rëndësishme, kjo përpjekje nga komedianet e tillë, u kap far respektimit të protokolleve që e kemi vendosur pas rastit të tillë të parë që ndodhi në vend. Në incizimin Greta e Rreshme, i thot Zaevit se ka folur me George Sorosin për të, më pas bisedon edhe për emigrantët, marihuanën dhe kërkon mbylljen e njërit prej aeroporteve në vendin tonë. Greta e Rreshme bisedon edhe për liderët botëror, Trump dhe Macron, duke i fyer dhe kritikuar. Macron is terrible. He changed his position about the climate. Last time he behaved very badly. He betrays Western values in favor of reapproachment with the East and he works with Russian interests. I don't know what Putin promised him. Yes, something happened there, but I hope that he will be more responsible in the future because France, Germany, that kind of countries are leaders on the world. They must lead the world and in the positive manners, not in that kind of changing the positions. Nga vëmëro të pëmëne, thonë se kjo është tur për Maqedoninë, se Zaev i ka fyrë liderët botëror, ndërsa e pranon se ka ndryshuar emrin. Zaev uspea da e raskaže celata tažna slika. Zaev arriti të tregoj pamjen e trishtuar në Republikën e Maqedonisë dhe sjelljen e tij ndaj shtetit dhe qytetarëve. Zaev vetëm në një të ashtu quajtur prank arriti të thot fyerjen ndaj presidentit francez zoti Macron përkatësisht shtetmik i Republikës së Maqedonisë. Në nëntor të vitit të kaluar nga kabineti i Zaevit si kryeministër u publikua se kanë zbuluar prezantim të rrejshëm telefonik me ekoaktivistën Greta Thunberg. Edhe përkundër dyshimeve, megjithatë është sill vendim që të realizohet biseda deri në fund. Komedianët Vladimir Kuznetskov dhe Alexei Stolirov janë të njohur për prezantimin e tyre të rrejshëm dhe bisedave me persona të njohur, posaçërisht lider politik. Verën e kaluar u publikua biseda e Zaevit me Kinse, ish presidentin në Ukrainës, Petro Poroshenko. It's my pleasure. Zoran speaking.